Përshëndetje, mirë se vini në Check-up VIP. Në departamentin tonë, çdo ekzaminim kryhet në mënyrë profesionale dhe në mënyrë më të shpejtë të mundshme. Brenda pak orësh ti përfundon çdo ekzaminim, duke marrë gjithashtu dhe përgjigjet përfundimtare. Ofrojmë tre paketa të dedikuara për femra dhe tre paketa për meshkuj. Paketat janë të ndarë sipas moshës. Mosha 18 deri në 39 vjeç ka vlerën 70.000 lekë të reja. Për moshën 40 deri në 50 vjeç ka vlerë 90.000 lekë të reja dhe për moshën plus 50 vjeç ka vlerë 110.000 lekë të reja. Secila paketë përmban mbi 30 analiza laboratorike si dhe ekzaminime për gjithë trupin, ku në fund të çdo ekzaminimi bëni dhe konsultën me mjekun specialist. Pse të zgjidhni Check-up VIP? Sepse përfundon çdo ekzaminim në kohë rekord, pa pritje në radhë dhe me asistim të dedikuar.